Unin e të shoha, mashallah, tho, kalamaq e në alt, edhe ta maka shumë të minjër. Hesh pa e përnum këtu pe banë, tërse me përnum. Pa ta maki. Kërë një talë, dy kalamuqa, mashallah. A ver kalamuqa, vërë. Thumë për mërinësha. Njëherë ma i gotë se unë, ej. Ha. Vesh me zutin. Tërshuva. Funin tërshuva, mashallah, fër kalamuqi. 3 metra në altë. Me metra që më të 3 metra në altë. E, mashallah. Ma dhe mirë, dikon ka dy tamoka. Tremëdhjetë tetor 2024, në fund të shuvës. Po qëroj kalamaq. 3 metra e 30 metra e nalë ko ka bo. Për dhe në zoti me shtu për e qetin. Një talë, dy tamoka dhe 3 metra e gjysë ka shku. E ka dy tamonka. Elhamdulillah. Plesh për para rahme shpirti ju pas shkullës kam pasi në kontë meqëm. Prej punëtorin kam dobi edhe shpenst. Se leje njerës të kjo botë po edhe shpenst. Qërë e narë këtu, shpenst që që kanë hongën këta kalamuqa. Inshallah se vapë. Sa dakë për arë. Kalamuqi maj nonë se traktori. 3 metra e gjynë stalla. Edhe kalamuqi shumë mire ka. Elhamdulillah, praise the Lord.